që të veçanta, pasi do të mbyllet faza e pare një konkursit që të gjithë e duan dhe quhet Power Kids. Janë 5 konkurentët e fundit, të cilët plotësojnë në plot numrin 25, dhe sot vetëm një prej tyre do të largohet, nga ku do të kemi dhe panoramën e plot të fëmijëve që do të përballen në fazën e dytë. Por kjo do të ndodhë në fund, kemi kohë. Sigurisht që emocionet shpeshherë kanë treguar që janë prindrit ata të cilët dridhen më shumë se të vegjëlit. Në shtëpi kanë dhënë këshilla, edhe këtu para se të ndaheshin nga fëmijët, me siguri mamat kanë dhënë porositë e fundit. Dhe jemi gati për garë. Jeni dhe ju mamat? Po. Jemi gati për një gare cila gjykohet dhe për këtë ne kemi përgjegjësinë të zgjedhurit të juris, e cila për hirtë së vërtetës nuk na është kontestuar në vite. Edhe këtë vit kemi më të mirët, ku për të 7-in vit nuk mungon psikologja për të cilën pyesim të parët fëmijët, sepse e duan. Dhe kur të duan fëmijët, të dojë gjithë bota. Denata Toqe. Antarën e dytë të juris, e duan jo vetëm fëmijët, se çka një magjia i doktor, e duan pa fund edhe prindrit, sepse i ushëron shpirtin e tyre, pediatri Aurel Vula. Dhe antarja e tretë të juris, e duan për mendjen e saj, për dijen e saj, për këshillat e saj, për mirësinë e saj, shumë dimensionale, Linda Pustina. Dhe tash për ka ardhë momenti të njemi me konkurentët për sot. I pari, cili është, e shojmë bashkë. Përshëndetje, jam Ergi i shkollës 1 Maj. Kam një vëlla dhe një motër dhe një super mama që kujdeset për të gjithë ne, Olta. Kur thonë zgjidhë shoku më të mirë se veten, unë dhe Djoni zgjodhëm njëri tjetrin. Nuk di se kush është më i miri. Kush është në orar dituin atyre, t'ju them të drejtën, nuk hidhen për pjetë nga gëzimi. Dërsa matematikën, pse nuk ka shkollet të djelën? Për ushim, do që diteni, tua super me përime dhe jo peshkun. Pas 20 vitesh, e shoh veten sigurisht të arsimuar, të martuar, e t'i bëgjyshër të lumtur prindërit e mi. Dërsa vet jam i lumtur që jam në Power Kids. Dhe unë e ftoj Ergi! Si e? Shumë mirë. Mirë e? Në formë? Gjitha. Bravo, tani, Erg, në qofë se do kishe një shkop magjik. Pa. Qëfar do bëje tani? Do i bëja magji i juris, që të më përzgjithin mua. Okej. Unë e dhe. E dyta është një zonjush. E njohim. Emri im është Marina dhe mësoj në shkollën 17 Shkurti. Ky është gjyshi ose papo Oresti. Ne duhemi shumë për të tjerët thonë se shkojmë si macja me miu, si do qoftë ku ka zë, nuk është pa gjë. Sa po i hyjë në klasë, takoj antarët e grupit 3 muskultjerët, Brianin dhe Natalin. Nësa në bank jam e Patrician. Midis gjuhës dhe matematikës për mua nuk ka ndonjë ndryshim. I dua të dyja. Më pëlqen muzika e vjetër, por K-popit i dhe një kryq të madhë. Sa do të doja të merja suflaqe në shkollë, por asnjëherë shapkatin. Ka shumë debate në familje për të ardhmen time. Unë dua kimiste ose blogere. Mami ka kundërshtimet e saj, por do ta zgjidhim. Rëndësi ka që e gjithë familja ra dakord që unë të vi në Power Kids. Dhe vjen Marina! Mirë se vjenë, qëfar është shapkati? Shapkati është pispili. Po, përse të është shapkat? Thuaj pispili. Këshu thuaj një gjirokastër. A, ti gjirokastrite? Pa. Bukur. Dhe si gjirokastrite që je, nëse tani do kishe një shkop magjik, pa. Qëfar do bëje? Do bëdoja që të gjithë njerëzit të ishin të mirë dhe jo gënjeshtar. Bravo, e qim gënjeshtar. Unë e të Marina dhe vjenë një qunë, cili është.
Lucien është emërim, francez nga origjina, e emri do me thënë, për nga stili edhe janë pak me ajër francez. Mami im është Rudina dhe më përcjellën në shkollën time Azef Plumi. Për mua shokot janë të rëndësishëm dhe në klasë Angelo është shoku im i bankës. Në fundjavë më pëlqen të shkoj te nëna Tefta, se ajo më gatua makarona, ndërsa mami, Lucien, po t'i provoj njerë bamit si kam bërë të mira. E di që shumë djem duan të bëhen futbolist në të ardhmen, por le të mbizotrojnë më të mirët. Jeta garë është, kështu na mësojnë të rritur. Kur fillon dita me orën e gjuhës, jam super i lumtur. Dozat e lumturisë zbresin pak në lëndën e historisë, por do të më pëlqente të mbetem në historinë e Power Kids. Tani, mund të futem? Sigurisht që mund të futesh, Lucien! Si e? Shumë mirë. Do flasim shqip apo frëngjisht? Shqip. Shqip. Atëherë, Lucien, nëse ti do të kishe tani një shkop magjik, çfarë do të bëje me këtë shkop magjik? Ta bëja më të bukur skenën. Ta bëja skenën më të bukur? A ta bëja më të magjishme? Po. Çfarë do t'i shtoje, çfarë do t'i hiqje? Do më hiqje mua të pari. Jo. Jo. Çfarë do t'i shtoje? Disa lule. A disa lule? Ja ku i kemi lule, Teoria. Po lule, ata janë lule të bukura, po tani duhen edhe disa lule të tjera. Për shembull, lule naturale. Lule naturale. Okej. Mund të urrej Lucieni. E fundit zonjush në gar është ajo. Unë quhem Jessica nga shkolla 1 Maj. Tani po shikoni dy persona, por në fakt ne jemi 3. Ju prezantoj me mamin Florida dhe me motrën që po na vjen. Emrin ende nuk e kemi menduar. Ndërsa shoqja ime e bankës quhet Gracie. Detyrat e shtëpisë i filloj gjithmonë nga matematika dhe gjuha. Më pëlqen shumë sa po filloj detyrat në qytetari, sepse më mbaron boja e stilolapsit. Mos i parëgjikoni nga pamja, tavën me patate e mbaroj të tërën, ndërsa bamjet në tavolinën time janë shpallur të padëshiruara. Mua më duket se flas një çik si shumë. Dua të bëj mjeke dhe mendoj se komunikimi është shumë i rëndësishëm. Por kur shoh Xhoxha Aurelin që nuk flet shumë, mendoj, mos duhet të bëhem psikologe ose doktoresh psikologi bashk, do të ishte perfekt. Shkolla jon këtë vit ka numrin më të madh të konkurrentëve dhe besoj se një nga ne do e ngrej kupën në finale. A thua të jem unë? Kaloj një fazën e parë dhe mos thuri mendra. Jam gati, gjatë gjartit, mund të më ftosh? Pa tjetër që të ftoj, Jessica! Mirë se vjen! Mirë se gjeta! Si ishte ajo që kupën do të angrenjë nga shkolla 1 Maj? Besi se po. Po pse? Seni... Për jemi qik më të zgjuar. Jeni qik më të zgjuar? Po. Atere, ne që kemi studuar në shkolla tjera, si jemi? Jo, dhe ju jeni shumë të zgjuar, po pse mos jemi dhe neve? Jo, ju pa tjetër që jeni, për shembull, ja do të bëj një pytin që ti të më përgjigjesh me zgjuarësi. Po. Nëse tani do kishe një shkop magjik, për çfarë do të apërdorje? Çfarë do bëje me të? Që gjithë kriminelet të largoheshin nga kjo botë. Urdhëro, Jessica Ulum! Dhe do të mbyllim me një kavalier. Shikojni kush është. Jam i vetmi Ferbia në Power Kids, por jo i vetmi nxënës nga shkolla Mial Gramena. E vetmja dashuri për mua është mami Albana, për momentin. E dini që ka një ditë ndërkëmtare të miqësisë, gëzuar Arsen. Nuk dia ka ndonjë ditë të tillë për matematikën, nëse jo, duhet shpikur. Lëndën e historisë nuk e pëlqej shumë, por më pëlqen të krijoj histori. Një plus për mua në Power Kids, me historia ime. E nëse bie një temë ushqimet, do e qaj. Çfarë nuk do të dëgjoni? Pizza, pasta, byrek, sanduiç. Por edhe sikur një nga elementet të jetë brokoli, emri nuk do ta dëgjoni. Pas universitetit praktik do ta bëj me një pediatër. E kam edhe emrin, por për konflikt interesi nuk po e them. Dua të bëhem mjek. E sa i përket kur të ngri kupën, me siguri nga shkolla Mihal Grameno. Ne jemi shkolla me më shumë konkurrent dhe gara do të jetë fort që sot. Unë jam gati, po ju? Edhe ne jemi gati, Ferbian!
Mirë se vjen. Mirë se gjeta. Tani Jessica tha që një nga shkolla 1 maj do ta ngrej kupën se jemi më shumë. Po. Ti thua një nga shkolla Mjal Grameno se jemi më shumë. Në fakt 4 konkurrent janë nga Mjal Grameno, 4 nga 1 maj. Cila shkollë do fitoj? E jona sigurisht. E juaja sigurisht. Po. Po të kishe ti një shkop magjik tani në dorë. Çfarë do bëje? Ndoshta të reagoja emocione se kam pak. Okej. Ulu. Ti largoj që t'i arditi emocionet. Mirë. Dhe do t'jemi me rubrikën e parë, të cilën juria e vlerëson për faktin se një nga elementet që ndihmon në shpalosjen e kulturës dhe dijes është fjalori. Ndaj do t'jemi edhe në fazat e tjera me këtë rubrik, por në forma të ndryshme. Pra, fjalori. Ergi, jemi gati. Tani ti e di. 5 sekonda për të menduar, 10 sekonda për të shpërthyer. Fjala jote e parë është kjo. Rrota, sendile, pedale, frena, zinxhir, njeri. Mirë. Edhe dorez. Edhe dorezat. Po vëdisha, më po. Bukur. Vazhdoj me fjallën tjetër. Kompjuter. Mjetë elektronik, tastier, mouse, ekran, tru, jam. Vazhdojmë dhe me fjallën e fundit. Pasqyr. Shohim veten, gjam, thyhet, e gjat. Po fjala mrekulli, bukuri, nuk të erdhi? Jo. Pse, po kur shikon veten ti, nuk thua sa i bukur jam? Po ku di unë, ja, si jam i bukur. Për vetëm unë ty, po për tjerët jo. E po mirë, ti fol për vetë, që nësi kanë tjerët. Mirë, për vetë, po, jam i bukur. Po, thuaj yllë, për shëmbu. Po, nuk quajt se kaloj koha. Ulë të Ergi, dhe vjen Marina. Urdhëroni, zonjush. Jeni gati për fjallori im? Pa. Fjalla e parë është kjo. Taksi. Shofer, njerëz, makinë, dërgimë, shpejtësi, rrota, e verdhë? E verdhë. Mirë, ka dhe të bardha, po jo? Po, ka dhe jeshile. Ka dhe jeshile, po nga të gjitha ngjyrat, bollë që është taksi. Vazhdojmë fjalën e dytë? Po. Është kjo. Televizor. Showbiz, lajme, njerëz të famshëm, tërkos, shikon televizor. Një fjalë duhet, një fjalë duhet. Mirë, vazhdojmë dhe me fjalën e fundit. Peshqir. Dush, largështir, ujë, të than, të pastron, larje, larje. Mbaroj, mbaroj Marina dhe vjen Lucieni. Je gati? Po. Ja fjala e parë për ty. Aeroplan. Qell, re, njerëz, fëmijë, ajër, dritare, motor, rrota, kra, zogjë. Zogjë. Vazhdoj me fjallën e dytë. Celular. Numra, Google, aplikacione, TikTok, njerëz. Bateri. Bateri. Kush e mban celularin në shtëpi? Mami dhe babi. Oke, mund t'i kishe thënë. Ke gjysh? Po. Po. I kishe futur gjithë me komshinje, me lagje. Ka njëri sot pa celular? Jo. Jo. Vazhdojmë fjallë e tre. Kuti.
dhurata, e kuqe, e zezë, ngjyra ngjyra, aeroplan, makina, vitiri, ditëlindje. Po shoj një kureshtje. Kutia e aeroplanit, çfarë mendove? Dhurata brenda. A dhurata, mendova mos e kishe për kutinë e zezë të aeroplanit. Jo. Do të kuj vajti mendja Lucienit. Okej, okay, ulet Lucieni dhe vjen Jessica. Urdhëroni zonjush. Jeni gati? Po. Keni fjalor të pasur? Po. Ta shohim. Autobus. Shofer, fatorino, sendile, ambient, stacion autobuzi, njerës të pahishëm, ofendime, bileta, abone. Okej. Okay. Jo ofendime në autobuz, ju lutem. Kush ofendon në autobuz? Po, vinë ca njerës aty, hipin kot, palidi, e aty edhe ofendojnë. E qartë. Se duhet të hypni me lidhje, kuptoni? Vazhdoj me fjalën e dytë. Lajme. Të pavleshme, të vleshme, të rëndësishme, merak, kënaqësi, televizor, minibar, mikrofon. Po minibarin që ndeshe? Po... Që ka ndodhur në minibar? Jo, jo, po për shumë televizor vjetë minibar, lajme të shfaqin televizor. E kuptova. Vazhdoj me fjallën e tretë. Buk. Fur buke, buke plikës, fur, jo. Loj buke, e bardhe, zez, miel, vez, makineri, fabrik buke. Po, po më falë, pse i thua me i natë? Makineri buke, miel, vez. Shumë fjallë. Do të thuar sa më shumë fjallë. Barove? Shko atyr. Vjen Ferbjani. Urdhëro Ferbjani. Atere, fjalla e parë për ty është kjo. Tren. Mendoj. Jebi. Shina, njerës, i gjatë, rrugë, frena, timon. Okej, vazhdojmë me fjallën e dytë. Film. Filan. Aksion, kanale, telefon, televizor, pult, zë. Okej, vazhdojmë me fjallën e fundit. Shtrat. Jastëk, gjum, shtrihesh, qlodhesh, gjyra qërqaf. Okej, prej druri, si ke krevatin ti? Druri. Prej druri? Pa. Okej, me këfë flëti? Vetëm. Vetëmi? Pa. Okej, ullet Ferbjani... Dhe gjatë fazës e parë, ne kemi sugjeruar destinacione arktimi dhe në të njëjtën kohë edukuese për fëmijët. Sigurisht që një nga fushat cilat nuk mund të mungojnë në propozimet tona është dhe kulinaria dhe është pikërisht Blerina Bombaj që është kujdesur në vite për edukimin e fëmijëve se si të përqasen ndaj produktit. Për më tepër, ne kemi çuar fëmijët në bujtinën e saj dhe le të ndjekim së bashku eksperiencën e Power Kids-ave tek Blerina Farm. Hajdeni, mirë se erdhët në fshatin tonë, si jeni? Shumë mirë! Do vazhdem shpejt nga aktivitetet e fshatit? Po, hajde! Tani do bëjmë makarona që bëhen me miell dhe vez, d'akord? Po. Jemi gati! Mirë po e bëj? Shumë, shumë mirë.
A, si do t'i haun, të të shti? Sa të bën? Unë vërtet duhet premje, po edhe për kushinja nuk jam kish. Ti ta blerina të vinë në verën këtë të punoj me të? Po varet, sa lek do që të paguaj unë? As një lek. Shi, të vish që nesër. Ashtu? Shë si të ullë makaronë? Dhe në fisa si jufka. Bravo! Ha. A, sa të bukra që i bëm! Hajde! Ja në prejt një fidani votë, s'këllë këtu! Bravo! Avash, kujdesin a thyet! Hajde një të gjithë bashkë! Si thuajt në këto rasta? Me bereqet! Prit, moj! Po ha, së s'kam të gjithë se të pasë! Mere, mere! Mere! Ja! Ja, për shkër! Po! Shumë, për! Për, do të të vijin! Po, shumë! Ja! Se vijin të të rasta! Shri, shika qakjo! Ja! Nga lëve në këmbë. Dhe a fi unë gjithë të shumë shumë saj. Kë hanka si unë. Nga tërë më nga dalë. Jo taj! Gati për aksion! Sa shumë dhe shqipazë në të. Ja me këtë mbarua më duket. Jemi rikthyer në javën e fundit të fazës së parë me 5 konkurentët e fundit duke mbyllur ciklin e emrave të edicionit të 7 të Power Kids. Do të jemi me rubrikën Argumenti im. Jam këtu së bashku me Marinën dhe Marina do të rresh një nga 5 argumentet dhe të shohim se si do të na bilbilosh, duke na thënë, përse duhet të ndjekësh disa kurse jashtëkollore? Përse është mirë? Pa më trego pak. Që të ndjekësh disa kurse jashtëkollore është mirë, sepse mund të bësh më inteligent, i praktikon më mirë gjëra dhe bësh më i mirë në shkollë, të bëjnë të zgjuar, të bëjnë ndonjëherë, bën kurse dhe je më mirë se cishe, përpiqesh të bësh më mirë në shkollë, kurse jashtë i mirë. Qartë, po përse nuk është mirë që të ndjekësh disa kurse jashtë shkollore? Ndo njerë nga që kurse të pengojnë me oraret mund të lësh shkollën. Edhe kjo të pengonë që të marrës mësimin edhe duhet të marrës detyrat shokve çdo ditë, mungon shumë ditë, nuk kupton mirë gjërat, detyrat jam me shokve, ata s'ta shpjegojnë mirë dhe nuk e kupton. Pra nuk duhen shumë kurse jashtëkollore? Nuk duhen. Disa? Disa. Duhen apo s'duhen përfundimisht? Përfundimisht një, dy mund të duhet. Po, po, më shumë jo. Jo. Falem, u vendos, jo. Ullet Marina dhe vjen Lucieni. Lucien, pa të shojmë pak cili është argumenti me cilin do të përballesh ti. Duke filluar nga të mirat që ka.
Çfarë është? Të jesh kujdestari klasës. Ti e dish do të thotë të jesh kujdestari klasës. Po. Pse është mirë të jesh kujdestari klasës? Është mirë të jesh kujdestari klasës sepse këshillon të tjerët mos bëjnë gabime. Mund t'i thuash dyshës që këta këtë bëjnë gabime. Mund të ndihmoj, mund të mbajmë pak me hatër. Kur je kujdestar? Po. Dhe duhet të dëgjoj. Dhe atë nxënësit e tjerë mund të rrinë më shumë se ty që mos t'i them unë zyshësh për ndonjë gjë. Ah, bëjnë aleancë, të marrin me të mira. Po. Po çfarë të keqe ka që ti jesh kujdestar i klasës? E keqja që ti jesh kujdestar i klasës është sepse ata do të marrin shumë punë. Do lodhesh pak. Duhet të kontrollosh çdo gjë. Dhe zysha do të mbaj kështu që të bëj vetëm për vete, për shkak të çojë ndonjë gjë zyshave të tjera. Se kuptova këtë, si ishte kjo? Që për shkak të jep një detyrë, duhet ta jap për zyshave dhe duhet ti kështu t'ia çosh zyshës tjetër. Është punë shtesë, punë shtesë. E kuptova. Ulet Lucieni dhe vjen Jessica. Urdhëroni. Cili është argumenti? Të ndash është qetësimet me një shok. Ose dhe me një shoqe, si të duash. Okej. Çfarë ka të mirë që ti ndash qetësimet me një shok ose me një shoqe? Është mirë sepse kur të mblidhen gjithë ato qetësimet dhe ti duhet që me patjetër të shprehësh te dikush, që mos i mbash për vete se gjendja jote kthehet më keq dhe ja shpresh shokut ose shoqes, është mirë ti ja shpresh sepse ata ndoshta vetëm mbajnë sekretet. Ti mbajnë ata sekretet, nuk ja tregon njeriu. Kur ti nuk do t'ja tregosh mamit ose babit ti mërzitesh, ja tregon shoqes. Po, pra, dikuj do t'ja tregosh dhe ja tregon shoqes. Po. Po çfarë të keqe ka që t'ja tregosh shoqes? Se për shembull ka shoqe që ti tregojnë tek të tjerat ato sekretet ose shqetësimet dhe për shembull ti të vjen pak turp, të vjen pak frik na të tjerët që dikush të di shqetësimet e tua, sepse ti ja ke dhënë shqetësimet e tua shoqes tënde të ngushtë. Dhe pse ti ja tregosh të tjerëve? Po. Po, edhe pastaj është problemi që ato dhe ndoshta të japin kritika, do ti nuk do kritika. Të bëjnë kritika pastaj. Po. Ty të pëlqejnë kritikat? Jo. Fare. E më thënë, në qofë janë më të rritur se unë, më pëlqejnë, në qofë janë më të vegjër, fare. Së tu atë më japin më të vegjëlit. Po, të rriturit të të japin. Po. Normal. Ulet Jessica dhe vjen Ferbiani. Urdhëroni zotëri. Argumenti juaj është, e shojmë... Të kenë shkollat uniform. Të kenë shkollat uniforma. Pa dëgjoni pak prindër dhe mësues. Përse është mirë që të kenë shkollat uniforma? Është mirë që shkollat të kenë uniform, sepse veçanë nga shkollat të tjera që nuk mund të kenë uniforma. Mami dhe babi nuk lodhen, mami zakonisht, nuk lodhen duke larë rrobat e tua që ti veshësh një ditë, sepse e ke njërën. Është mirë që shkollat të kenë. Do të thënë atë uniformën nuk lodhet mami ta laj, të do veshësh ti gjithë vitin? Po, se nga që... Po s'do ta laj mami asnjëherë atë uniformën? Jo, do ta laj, ndoshta pak më pak, se zakonisht janë më kështu ata dhe nuk është të bëjmë pisë shumë shpejt. Okej. Përse nuk është mirë që shkollat të kenë uniforma? Nuk është mirë që shkollat të kenë uniforma, sepse ndoshta uniforma që ka shkolla aty nuk të bënë, prindërve s'ju pëlqen. Prindërve apo juve? Edhe neve dhe prindërve, mund të thotë mami që i ko që bënë kjo uniformë, të duke shumë tua ose nuk duke shumë bukur me këtë, se shumë më bukur. Okej, ulet Ferbiani... Da baj me vete të? Mbaj për momentin dhe vjen Ergi. Urdhëroni, urdhëroni. Je gati për argumentim? Po. Të shojmë që të karëm. Të hash çfarë të pëlqen. Të hash çfarë të pëlqej. Përse është mirë? Është mirë të hash çfarë të pëlqen, sepse ty të plotësohet dëshira, edhe atë e han me gjithë shpirt, nuk e han me zorë, e han kullaj, e han dhe shpejt,
nuk ndjen shije, sikur është pa shije fare si uji. Po. Thu sikur thuam sikur je të pi ujë edhe mbaron. Po. Tani pse nuk është mirë që të hash çfarë të të pëlqejë? Nuk është mirë se mua më pëlqen një gjë që nuk është e mirë për shëndetin, edhe mund të shkoj në spital për një arsye, për shembull. Për shembull. Për shembull, unë ha një pizzë që mua më bën dëm. E zejmë. E zejmë, se pizza s'të bën dëm, pizza të kënaq shpirtin, po. Edhe ajo më vën mua dhe më bën shumë gjendje barku ose kështu dhe më bën të shkoj në spital. Jo, më se nuk shkon në spital. Po jo, me pizza nuk shkon. Ore, problemi është që na bëhet nga një çik bar këtë dy me atë pizzën, po probleme të tjera s'ka fare. Faleminderit. Ulet Erki. Dhe teksa fëmijëve i bëm një pyetje. Cila do të ishte ajo rubrikë që do donit nga fillimi në fund të garës, ata u përgjigjen një zëri. Rapides! Dhe shohim që i pari ka mbritur Lucieni, sepse në çdo rubrikë se cili prej fëmijët fillon i pari. Pra, Lucieni, e gati? Po. Fillojmë? Po. Okej. Çfarë kanë të ndryshme sheqeri dhe kripa? Sepse kripa është... Me një fjalë. E thartë. Google Maps është aplikacioni që tregon çfarë? Hartën. Sakt. Cila është dita mes të hënës dhe të mërkurës? Marta. Sakt. Çfarë është topinga? Pas. Akrepi, mëshkonja, gaforja. Cila nuk është një horoskopi? Mëshkonja. Sakt. Fletët e lules, quhet ndryshe? Gjethe. Pika e fundit e një gare, quhet ndryshe? Finishi. Sakt. Si quhet personi që luan në një film? Aktor. Sakt. Kush feston në 14 shkurt? Pas. Pas. Ditët e javës shëndohen në kalendar, por lëndët e shkollës? Në të ftesë. Nëse... Okej. Doktor Aureli, rezultatin ju lutem. Atë, Lucien ka dhenë 6 përgjigjet sakta, 2 pas dhe 2 të gabuara. Faleminderit dhe vjen Jessica! Jemi gati? Po. Filojmë. Përbërë si kryesori qofteve është? Mishikrir. Po. Pas i mbaron 9 vjeçaren, cila shkolla tjetër? Gjimnazi. Sak. Si quhet kamera që fluturon dhe gjiron nga lartësi? Dron. Sak. Me çfarë do ta zvendçoje fjalën vjerrë? E keqe. Sa kënde ka një katror? Pas. Cila kafshi mban të vegjlit në xhep? Kanguri. Sak. Cila pjesë e trupit e lidh bebin me mamin kur është tek barku? Barku. Jo. Mitra? Jo, e shfarë. Okej. Cili është produkti kryesor që përdorim për të larë flokët? Shampo. Sakt. Kujtimet ku i shkruajmë ne? Në ditar. Sakt. Çfarë profesioni kishin gjurxhat tek Borbardha? Pas. Pas. Si quhet objekti që na shërben? Jo, nuk na doli koha. Çfarë thot mami për... Mami, çfarë thot për gjyshen nga anë e babit? Jo, mami thot është e mirë, po unë mendoj që të jetë e keqja. Vjera ime. Pse? Po, na që jam unë e mirë, ndoshta s'do më dojtë dhe do më bëhet e keqja. Apo që ndoshta do t'i marrësh djalin? Po, dhe ndoshta, e ndo për vete. Atëherë. Pjesa e vjerës ishte pyetje lirë apo ishte mamë? Ishte pyetje lirë. Keni probleme me vjerat ju? Dgjoj, vjerat nuk janë të këqija domosdoshmërisht. Po. Dhe vjerën nuk e thret dot e keqe. Po. Pra nuk quhet si pyetje. Jo. A publiku quhet si përgjigje apo jo? Po. Po apo jo? Kush e thret nga juve vjerën e keqe? Kur e thret? E keqe, i thrit, e keqe më bëj pak byrek për shumbull, se më hanë. E keqe është mbi emër. E keqe është mbi emër, po. Përgjigja më e sakt do ishte në kulturën tonë mami. Po, mama. Po, ajo është, më thënë, konotacioni që është lidhur ngusht prap në kulturën tonë me vjerën është e keqe. Po. Dhe në këtë rast, fëmia dha një përgjigje kulturore më shumë se sa një përgjigje e sakt. Tani, ne do vendosim nëse do e quajmë të sakt
përgjigjen kulturore apo jo. Kjo është çështja. Ju jeni juria, prandaj dhe ju kemi, varet se si konsideroni ju vjerat dhe e përcaktoni. Unë se konsideroj të keqen. E prisja. Shuqë, ta njëtë në e thonë gjënë të artë e këtë të juristi e konsiderojnë vjerën. Qofim, do e konsiderojnë në njëri, do gudzojnë në njëri ta konsideroj të keqen, apo jo? Po, Denata, do gudzosh ta konsiderosh të keqe, thot Lina? Po, me sa panshu nuk po fliteshe, me sa kuptova, nuk po fliteshe për vjerat personale. Jo. Ashtë, unë prapë e theksoj, që nuk, nuk, kulturalisht janë bërë madje dhe filma, që vjerat kanë një konotacion negativ, po jo se janë të këqia, sepse kulturalisht, me qënë se ato kanë rezultuar që bashkjetojnë të gjithë familjet me njëri tjetërin dhe në bashkjetes një person që nuk është pjesë e familjes gjak, që ne edhe kemi konflikte dhe zihemi dhe falemi, kur falesh pa kushte kur je brenda familjes. Kur je me një person që është mamaja e njeriu që ti e do, por nuk është gjaku yt, të falësh konfliktin është pak më e vështirë dhe konotacioni i vjerave ka qenë gjithmonë i lidhur ngushtë me të keqen, po jo se i bën ato të këqija. Pra, e quan okay apo jo? Unë e quaj okay. Atëherë jeni 1-1, vendos Aureli. Do ta quajmë po apo jo? Imagjinoni vetëm që u përmend emri i vjerës dhe shikoni çu bë. Urdhëro doktor. Nëse do të mbeteshim në perceptimin individual, do ta quaja përgjigjet gabuar. Por nëse qëndrojmë në të njëjtën logjik me Denatën, në terminologjinë ton, ajo ka një konotacion negativ. Pra, nuk bëhet në perceptim individual, nuk është çështja sa e do individualisht se cili prej nesh vjerën, sepse për më tepër ajo është fëmijë dhe s'mund të perceptoj për vjerën. Por në konotacionin shqiptar, vjera ka një term negativ. Pra, unë e quaj përgjigje të saktë. Mund ta marr pak mikrofonin një moment. Dua të shkoj pak tek mamat. Për ju, është përgjigje e saktë apo jo? E gabuar. E gabuar. Më vjen keq, po. Për ju? Edhe pse është fëmia im, prap nuk e quaj. E gabuar. E gabuar. E kur e thot mami vet. Po, për ju? Unë mendoj se është një fjalë pak e nxituar, por unë kam një vjerë të shkëlqyer dhe nuk e mendoj. Çka jo, të tillë? Përgjigja, si e konsiderojmë? Është pak e nxituar, duhet të gjetë një fjalë tjetër, po është fëmijë dhe nuk do ta marrim për të mirë qen. Pra do t'ja quaje apo jo? Nuk do t'ja quaja për po, se nuk është se e tha me një qëllim. Do t'ja quanin? Esakt. Thjesht i vuri një epitet. 2-2. Të bie të vendosësh, më fal, po dal kështu. Për mendimin tim mund të them që është e gabuar. Është e gabuar. Është e gabuar. Pra, mama thon e gabuar, juria është 2-1 është saktë. Atëherë vendosin mamat Artit. Vendosin mamat. Vendosin mamat. Ta lëm kështu. E lëm kështu. Përsëri. Sepse mamat katër janë në konflikt interesi me atë fëmijë. Pra, shiko, ta vendosi, unë them, ta vendosi vetë Jessica. Jessica, si me ndonë, duke t'i gjuar gjithë të diskutime? Ta jo, quajmë apo jo? Unë e thash këta, unë nuk do t'i sem asaj e keqë që gjithë kosë. Mama do t'i sem, po për shumë, për të bëni i gabim, si do t'i sem unë në mëndje, mama do t'i sem unë? Për të bëni i këshu që s'me pëlqen? Po pse, mami ytë mund, edhe mami ytë mund bëj një gjithë që s'te pëlqen, apo jo? Jo, mamin së të themë, unë se mamin e kam të zemrës. Atëherë, një propozim për nënat edhe për konkurentët. E lëm pyetjen përgjigjen, më fal, e lëm të gabuar, mendoj që ta lëm përgjigjen të gabuar, për të qënë regull me etikën, dhe e konsiderojmë midis nesh si një përgjigje loje, e cila ka këtë loj konotacioni. Cili është rezultati? Duke mos quajtur të sakt përgjigjen për fjalën vjerë, dhe Jessica ka dhënë 6 përgjigje të sakta, 2 pas dhe 2 të gabuara. Qëndron në të njëjtin pozicion me Lucien. Pra në vendin e parë edhe Jessica. Dhe u ftoi Ferbianin. Fillojmë? Po. Okej. Okay. Me cilën kafsh bënte gar Breshka në fabulën e famshme? Pas. Pas. Çfarë mbyllim kur pushon shiu? Detar. Jo. Pas. A duket hija jo në errësir? Jo. Jo. Syzet kanë gjamin dhe? Pas. Pas. Çfarë gjë e rëndësishme stampohet mbi një bikërinë me vez? Mbi një kuti me vez? Çfarë stampohet? Pas. Okej. Okay. Me cilën kafsh mund të bësh shëtitje në shkretir?
Deve. Deve. Procesi heqjes së rrudhave në veshje quhet? Pas. Prodhimet e qumshtit janë djathi, kosi dhe dhe gjiza për shembull që nuk të erdhi. Okej. Okay. Atëherë cili është rezultati? Atëherë Ferbian ka dhënë 2 përgjigje të sakta, 4 pas dhe 1 përgjigje të gabuar. Është ky rezultati deri tanishëm dhe ne ftojmë Ergin. Gati Erg? Po. Fillojmë. Çfarë kupton me fjalën medikament? Pas. Tek cilat kafsh gjejmë kombinimin bardhë dhe zi? Zebra. Sakt. Çfarë duhet lëvizim tek bicikleta që ajo të eci? Pedalet. Sakt. Kur dielli është majtas, nga shija? Djath. Sakt. Kur mami të thot rrush, e ka me të mirë apo me të keq? Me të mirë. Si quhet shtëpia e bletëve? Koshere. Sakt. Kur bluza dhe pantallonat janë të ngjitura, atëherë ti ke veshur? Pas. Pas. Cilit shteti përkatësin Athina dhe Selaniku? Pas. Cili është veprimi që bëhet sa po ulemi në makinë? Ndezi. Cila është njësia matëse e temperaturës? Termometri. Nëse ke përpara një pjatë me noodles, çfarë po ha? Noodles. Noodles, pa makarona. Atëherë, cili është rezultati? Atëherë, Ergi ka dhenë 6 përgjigjet sakta, 3 pas dhe 2 të gabuara. Në përgjigjet sakta është njësoj me 2 fëmijët e vendit parë, por me qënë se ka dhenë më shumë përgjigje gjatë njësis kohës, a i merë vendin e parë. Dhe Ergi kalon në vendin e parë, Jessica me Lucienin në të dytin dhe Ferbian në të tretin. Dhe vjen për ne Marina. Jemi gati? Pa. Fillojnë. Kur misri piqet, fryet dhe pëlcet, quhet? Kokosh. Sakt. Cili dokument na duhet për të udhëtuar jashtë shtetit? Pasaporta. Kur prindrit flën dhe ti bën zhurm, kush bërtet i pari? Mami. Mami. Si quhen krijesat që kanë jetuar miliona vite më parë? Dinozaur. Si quhet zogu që çukit pemët? Çukapik. Sakt. Organi frymarrjes në organizmin ton është? Mushkëria. Sakt. Në cilën ditë feston Shqipëria pavarësinë? 28 nëntor. Sakt. Si quhet një ambient gatimi në shtëpi? Kuzhinë. Në cilin qytet është hapur shkolla e parë shqipe? Korçë. Sakt. Që të ndalet makina, çfarë duhet shtyp shoferi? Frenin. Sakt. Si quhet dikush që nuk di të shkruaj dhe të lexoj? Pas. Quhet analfabet. Atëre, Xhaxhi Aureli na jep rezultatin. Atëre, Marina ka dhënë 10 përgjigjet sakta dhe një pas. Dhe merë vëndin e parë. Marina kalon në vëndin e parë. Dhe ja ku kemi këtë vendosje. Marina, Ergi, Lucieni dhe Jessica dhe Ferbiani. Por, nuk kemi përfunduar. Kemi mbritur në fund të garës. Dhe sigurisht, kjo do tjetë dhe vendimtare për vlerësimin e jurisë, pasi është një rubrik e cila tregon shumë për konkurentët dhe quhet Historia ime. E para që tashmë është vendosur për ballë jurisë është Jessica. Jessica, jemi gati? Po. Ta shohim pak historia jote, ka të bëj me? Udhtim në hapësirë. Ok. Je gati? Po. Fillojmë. Një ditë, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama na lajmëroi që ne nxënësit e shkollës 1 maj dhe shkollave të tjera duhet të shkonin në një udhëtim në hapësirë. Sapo u mora këtë lajm, unë pranova dhe lajmërova dhe mamin, sigurisht. Mami një ditë përpara më vuri disa rroba për të larë. Unë usudita nga kjo sepse mami im ishte sepse edhe unë i shpjegova mamit tim që atëherë ata do na gjeni disa rroba vetë dhe nuk kishim nevojë, po mami im me atë kokë fortin e saj, përsëri na i dha.
në orën 8 mëngjesit ne filluam filluam që të hipnim në fugon. Kur futëm valizat në fugon, unë pashë në bagazhin e fugonit ndodhesh një komardare. U çuditë pse ishte. Kjo po përsëri, vazhdova ndotimin tim të e sigurt kur arritëm brenda kur arritëm afër raketës, pashë njëri prej shokëve të mi kishte një presh në dhëmb, mes dhëmbëve, unë i dashë kërë se dhëmbë shatit dhe më pas u futëm në raketë. Kur raketa undes, ishte aq fritë sa unë nuk e kisha imaginuar. Ne arritëm në hapsirë, ishin disa ngjyra që unë nuk i mendoja në njëherë, shikoni Marsin, shikoni Merkurin dhe të tjerë. Atë cunditërisht, pam një alieni cili po ngrinte flamurin e Shteteve të Bashkuara. Shumë, në një moment mendova se isha në një ëndër, por më pas shoku i tha shokut që të më pickonte, që ta vërtetoja nëse unë isha në ëndër apo jo, dhe ai më tha që isha në ëndër. Bukur. Pra alienët e kanë flamurin amerikan, po? Po, i kishin gjithë flamurat kështu, rresht të gjithën. Po zgjodhën ta amerikanin. Po. Po ti çfarë flamuri more? Shqiptaren. Po normal. Si jam krenare. Ule Jessica, krenare që është shqiptare dhe vjen Ferbiani. Ferbian, fantazia jote do të na çojë në një histori. Një udhtim nën ujë. Je gati? Po. Shiko sa bukur që është. Fillon. Po. Një ditë të diele, unë me familjen time shkuam në plazh. Atje unë kështë bërë gati robat e mija të ujtë dhe me zi prisët të fusja në detë. U futa dhe nisët të zhujtë është a poshtë, aty qëfar nuk pashë, korale, peshë, peshkaqenë, pak njërë nga peshkaqenë me trembi. U reagova dhe dolla për sëri në atje në brek detë. Me pas, aty më mori mami dhe më dha një 500 lekësh dhe ja dhash një burri që për i binte muzikës, me një daule. Ajo muzikë më pëlqeu shumë dhe më la shumë për shtypje. Më pas ushtriva në shezlon dhe përshirja nga qielli që të mersha pak rrezje dielli. Por aty më pengoj roja i plazhit sepse unë gjithë me shkallë dhe bërë hije. Më pas thash, nuk bëhet më kjo punë. U zhyta përsëri në ujë dhe thash të eksploroj disa gjëra të tjera. Ndërkohë që pash, aty ishte një çadër plazhi e humbur. Atë e mora dhe thash, ta marrë, thash, më duket, kishte ngjyra të bukura dhe thash, ta vëmë ne. Doja dhe ja dhash mamit. Më pas, nga që më mungan të shumë gjyshi, nxorra një fotografi të ti dhe fillova ta shija aty. Dhe pastaj filloja sikur po bëja muhabet me të. Ajo ditë do ngjelen në kujtimet e mia. Ulet Ferbiani. Dhe vjen Ergi. Ergi, jemi gati? Po. Atere, historia jote është udhim në shkretëtir. Je gati? Po. Jepi. Unë një ditë mendova që të shkonim në shkretëtir me familjen time. Ato thanë, okej, të shkon një ditë të diele. Një ditë të diele. Edhe ne unë nisëm, sepse ditën e nesëm e ishte e diele. Unë mendova, sigur të shkoj, sa më shpejt dita dil, hajde të shti bëmë mëngjes. Unë aty mendova, po sigur të marim dhe bicikletën që të bëmë gjira aty. Babi tha, po ku do të bësh aty e shërë me zihecet? E di tha, shumë, okej, pra. Hej, dhe neve erdi fletëm gjumë dhe erdi dita, nese me ne unë isëm që në mëngjes dhe ikëm. Për ne, harruam shkovin e vishkimit, po babi... Unë i thash babit, po që duham sa ti nuk ka uj? E mirë, tha babit, nuk pa e majmë, pra. Edhe, hypëm në makinë, edhe unë isëm. Babit kishtë larua qecin në shtëpi, u këtëve përsëri dhe e mori. Ku erdi poshtë, a i përsëri harroj freskuasën.
Po prapër që do, ne nuk kemi prizi, thash. E po leta marim, ta kemi, tha, së mos flemë ande. Mirë, thash, unë mere, si duash. Po unë i thash, më mi më se mere, a i tha, do ta marë, do ta marë. E mori, e futi në bagaj dhe ne unisëm. Babi, mori turanin. Unisëm dhe morëm pecetat për të fshirë duart, sepse neve sa e kishim hangër bukë. Fshirëm duart dhe unisëm. Kër ishim në ato stratë, ne pam disa makina që u përplasën. A, o thashë në qëfar ndodhi. Faleminderit Erki, dhe vjen Marina. Jemi gati? Pa. Me qëfar do tjetë historia jote? Nuk e di. Ja të shojmë. Udhëtim në gjungël. Udhëtim në gjungël. Unë dhe babi donim të shkonim në gjungël. Mami nuk pranoj sepse nuk është tipja aventurier. Ne, që ditën e nesërme, unisëm për në Afrikë. Shkuam në gjunglën e Amazonës. Atje kishte shumë kafsh, por ne ishim përgatitur me gjëra, me mjetet të ndryshme që të ishim gati. Rrugës, babi ktheu këmbën dhe ai mori një shkop në vend të... Në vend të... Patericave. Ne po vazhdonim rrugën dhe ishim shumë të shqetësuar se çfarë kishte për të na ndodhur tjetër, sepse ja dhe se u këmbën babi, kush e di çfarë do ndoste tjetër, do na hante, do në gjarpër, do ndoste do një gjë. Mami na mori në telefon dhe na tha që po thante flokët se po bëj gati për ta ardhur. Ne i thamë se s'kishte pse ti thante flokët sepse ajo do vinte në xhungël, kush do ta shihte, gjarpri dhe Luani? Vazhduam rrugën dhe mami na erdhi atje. Sa po pa një gjarpër, mami u friksua shumë dhe telefonoj doktoreshën. Me një erë shkoj tek doktori më i afër që ishte në Afrikë dhe ai e mati, ai i mati rrahjet e zemrës me stetoskop dhe i pa që i kishte shumë të shpejta nga frika e saj. Babi kishte ardhur në Afrikë t'i blente mami dhe një gjë të çmuar, sepse ajo kishte dilindjen disa ditë më vonë dhe e kishte bërë surprizë atë. Kur ne erdhëm nga xhungla, babi i dhuroi mamit dhuratën dhe të tërë u gëzuam. Mrekulli. Faleminderit. Ta gëzoi mami Gjerdanin dhe vjen Lucieni. Lucieni, jemi gati? Po. Jemi në historinë e fundit. Dhe ajo është udhëtim me kroqer. Je gati? Po. Fillon. Një ditë të bukur të diele, ne vendosëm të prinim një bilet me anije. Kur shkuam te trageti, ne u futëm brenda tragetit, ata na thanë që ne duhet të rinim aty dhe mos të lëvizim nga vendi. Ne po udhëtonim dhe aty kishte që mami donte të kuroste rrobat dhe ishte lodhur shumë. Kështu që pushoi pak edhe piu diçka. Pastaj ne luajtëm një lojë shahu, por babi fitoi gjithmonë që na mësonte edhe ne. Na mësonte edhe ne. Përpara na doli një pemë e madhe dhe piloti i anijes doli nga anija dhe mori një tjetër, doli jashtë dhe preu me sopat pemën. Pastaj erdhi koha e pushimit dhe ne hëngrëm bukën që kishim marrë me vete tost. Dhe pim diçka, për shembull një lëngë portokalli. Ania pësoj një dëmtim duke i kshërën në boja edhe boja gjiu erdi ta rinkonstruksionte. Rinkonstruksionte. Okay. Dhe lyu me bojë të bardhë. Ne u shqetësuam shumë se menduam mos ishte në i dëmtim i rëndë. Ne pam një der makine që ishte shumë e vjetër. Dhe makina isha afër saj. Në det? Po. Okej, okay. Ulet Lucieni. Atëherë, fëmi,
Unë ju pres në skenë, sepse juria tashmë do të mendohet dhe do të mbledhi pikët tuaja. Si e ndjet veten sot? Shumë mirë. Ju e dini se çfarë shpërblimi ka kush do fitoj? Po. E keni marrë vesh? Po. Do me thënë, nuk do të keni as udhtim në shkretëtir, as në gjugër, as në hapsir. Ku? Në Turqi! Në Global Travel. Global Travel. Dhe sigurisht me Global Travel, sepse është agjensia që ju çon në vende të mrekullueshme. Kur dikush do të udhëtojë dhe të gjejë një vend të mirë, gjashtë i bie telefonit te Global Travel edhe paf, më gjejnë vendin siç e dua unë vet. Unë i them kërkesat e mia dhe ata gjejnë. Dhe unë për juve i thash, dua një nga hotelet më të mira në Turqi për fëmijët. Patjetër, më të mirën do gjejnë për ata. Një javë do shkoni me dy prindrit. Tashmë, siç e shihni ju jashtë duke diskutuar. Vendimi është marrë. Doktor Aureli do të na thot emrin se kush do të kalojë në fillim në fazën e dytë që do të fillojë javën që vjen. I falenderojmë të 5 fëmijët, ishin vërtet shumë të këndshëm. Ne kemi një detyrë vërtet vështirë që duhet të largojmë dikë. Do ishte mirë t'i kualifikonim gjithë, por është e pamundur. Fakti se kush do të kaloj i pari, nuk është një renditje që është vërtet më miri ai që kalon i pari. Prandaj, 4 do kalojnë, vetëm një do të mbetet në fund. Dhe emri i fëmijës së parë që kalon për në fazën e dytë është Ergi. Ergi! Një tjetër emër që kalon. Fëmija i dytë që do të kaloj për në fazën tjetër dhe që do të bashkohet me Ergin është Marina. Kalon Marina! Dy fëmijëve të kualifikuar u bashkohet Ferbian. Ferbiani! Jessica apo Lucieni? Si mendoni? Se di. Se di. Po, fëmija ose konkurrenti i fundit që kalon për në fazën tjetër Jessica. Jessica! Ajo pema përpara njës, ajo pema. Po ti ishe një kreve për sot, më beso. E, a një fëmi. Okej, okay. Ja ku janë të 5 fëmijët bashkë. Okej. Okay. Atëre, sigurisht që dojemi pak të mërzitur, por, Lucien, je një super qunë. Le do të shihemi javën që vjen në Power Kids, fillon faza e dytë. Mirupafshim.